الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Falenderojmë Allahun lavdi plot për mirësitë shumta me të cilat na beqaton dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi të dërguarin e tij të fundit, krijesën më të zgjedhur Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të ndershëm, në dersin e sodit, insha Allahu Teala, do t'i kalojmë disa çaste në nënhijen e porosive të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dersi i sodit titullohet tri porosi profetike, tri porosi pejgamberike. Dhe është për qëllim porosit me cilët i ka porositur pejgamberi alaihi salam dy prej sahabëve të tij të ndershëm, Ebu Dherrin radiallahu anhu dhe Muadh ibn Gjebelin radiallahu anhu. Dhe në rastin e Muadh ibn Gjebelit transmitohet se këtë porosi ja ka thonë pejgamberi a.s. kur e ka dërguar në Jemen për t'i thirë njerëzit në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse sahabet ju e dini se nuk kanë qëndruar në Medine, po janë përhapur në për tokë për të bërë thirje në fenë Allahut subhanahu wa ta'ala. Disa prej tyre lindje, disa në përëndim e kështu me radhë, disa prej tyre si komandant të ushtrive e disa të tjerë si mësues të ati vendi në të cilin kanë shkuar. Muadhi radiallahu anhu ishte prej atyre që shkuan si mësues dhe si gjykatës në Jemen, pasi që banorët e Jemenit e pranuan fenë Allahut subhanahu wa ta'ala. Këtë hadith e transmeton Tirmidhiu dhe ka thënë se është hasen. Disa prej dietarëve të hadithit kanë thënë se zinxhiri i hadithit Tirmidhiut është ka pak dobësi. Mirë po, në përgjithësi ky hadith e arrin gradën e hasen li gajrihi. Hasen li gajrihi do me thonë hadith hasen, mirë po jo për shkak zinxhirit vetë, po për shkak se janë transmituar edhe shumë hadithe tjera me të njëjtën domethënie apo me domethënie të përafërt. Se hadithe me këtë domethënie janë transmituar shumë, ndoshta mbi 10 hadithe që e kanë domethënien e ngjashme, andaj krejt këto e arrin gradën e hadithit hasen. Dhe për këtë shkak themi se ky hadith është i pranuar. Përderisa, dhe kjo është prej shkencës të hadithit, përderisa dobësia e një hadithit nuk është shumë e madhe, atëherë pranohet në rastin kur ka hadithe tjera të shumta që përforcojnë atë. Thot pejgamberi alayhis salam këtë hadith: Ittaqillaha haythu ma kunt. Ke frik Allahun kudo që të jesh. Ke frik Allahun kudo që të jesh. Dhe fjala haythu ma në gjuhën arabe përdoret për vend dhe për kohë. Fjala haythu ma në gjuhën arabe përdoret për vend dhe për kohë. Pra, ke frikë Allahun në çdo kohë dhe në çdo vend. Kështu është, pra, në përgjithësi, domethënia e këtij hadithi. Ke frikë Allahun kudo qofsh dhe kur do qofsh, në çdo vend dhe në çdo kohë. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, dhe veprën e keqe pasoje me një vepër të mirë sepse ajo e shlyen atë. Veprën e keqe, nëse eventualisht gabon, pasoje pra pas asaj më një herë bënë një vepër të mirë sepse ajo e shlyen këtë keqe dhe ja largon pra ndikimin e saj. Wa khalikin nase bi khulukin hasan, dhe porosia e tretë me njerëzit sillu me moral të lartë. Me njerëzit sillu me moral të lartë. Ky është një hadith madhështor dhe përmban domethënie të mëdha, edhe pse fjalët janë të pakta. Sepse kjo është veçori e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallem, si që ka thënë u ti tu khamsen, jam vequar me 5 gjëra, po thot pejgamberi aleyhi salam. Njëra për këtyre 5-ve është Gjewamiul Kelim, më është dhënë pra, po thot pejgamberi aleyhi salam, fjala përmbledhëse, edhe pse flas pak, mirë po përmbledh shumë kuptime në fjalën time, pra po thot pejgamberi aleyhi salam. Gjewamiul Kelim është fjalë e pakt që përmban shumë kuptime dhe përmbledh në vete shumë domethënie. Kjo është cilësi
e pejgamberve, se fjalët e tyre, e sidomos pejgamberit alayhiselam Muhammedit alayhiselam, se fjalët e tij, edhe pse janë të pakta, përmbajnë domethënie të mëdha. Dhe kjo padyshim ka urtësi që të mbahet mend më mirë dhe të transmetohet më lehtë. Shekhul Islam Ibn Taymija rahimahullah e ka një libërth të shkurt në lidhje me këtë hadith, pra kur njëri prej dietarëve kërkon prej tij që ta porosis apo ta këshilloj prej Ibn Taymijes, Ibn Taymija e shkru një libër të tërë lidhje, parafërsisht lidhje me këtë hadith, edhe pse përmend gjëra tjera, hadithe tjera, mirë po krejt tema ndërlidhet me këtë hadith për të cilin po flasim. Sepse si thot edhe Ibn Taymija rahimahullah, fama a'lamu wasiyatan anfa'u min wasiyati Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. I thot i drejtohet atij dietari që ka kërkuar porosi prej tij, i thot une nuk di se ka ndonjë porosi më të mirë se porosia e Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk di, thot, se ka ndonjë porosi, andaj nuk do të porosis prej fjalëve të mia, po do t'i jap, do t'i transmetoj disa hadithet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej haditheve që i transmeton është ky hadith, pra në fillim. Dhe thot se ky hadith nëse praktikon njeriu, pra ka khair të madh, sepse përmirson raportin e tij me Zotin e tij, me Krijuesin subhanahu wa taala. Pastaj e përmirson raportin e tij me vetveten e tij, me nefsin e tij, dhe e treta e përmirson raportin e tij me njerëzit e tjerë, pra me njerëzit e tjerë, me rrethin e ti në të cilin ai jeton. Ittaqillaha haythu ma kunt. Ke frikë Allahun kudo që të jesh. Nëse njeriu e praktikon këtë porosi, padyshim se do ta përmirësoj raportin e vet me Allahun subhanahu wa taala. Çdo moment pra se do ta përmirësoj raportin me Allahun subhanahu wa taala. Pastaj wa atbi as-sayyi'at al-hasana tamhuha. Të keqen pasoj me një të mirë. Kur ta bësh të keqen, e cila e cenon në raportin mes teje dhe Zotit tënd, ktheje me një vepër të mirë, pasoje me një vepër të mirë, sepse ajo do ta shlyen dhe do ta kthej përsëri raportin tënd me Allahun në vendin e duhur. Pra, di se si të sillesh edhe në rast kur je gabimtar dhe kur gabon. Dhe pastaj wa khalikin nase bi khulukin hasan, dhe me njerëzit sillu me moral të lartë, me sjellje të lartë. Ai që e vepron këtë, a do ta përmirësoj raportin e tij me njerëzit? Padyshim se po. Dhe ai i cili i përmbledh krejt këto, do t'i përmirësoj gjitha raportet e mundshme që i ka në këtë jetë, raportin me Zotin, me veten e tij dhe me njerëzit e tjerë. Dhe këto janë të ndërlidhura njëra me tjetrën. Pra, raporti i njerëzit me Zotin e tij është i ndërlidhur me raportin e tij me njerëzit e tjerë, sepse kur e ka mirë punën me Allahun, Allahu i andrejt punët e tij me njerëzit e tjerë. Dhe nëse është i sjellshëm me krijesat e Allahut, Allahu për hir të kësaj ia fal gabimet dhe përmirëson raportin e tij me të. Dhe ju e dini shembullin e asaj të pamoralshmes nga jahudit, që përmendet në hadithin e pejgamberit alayhiselam, se një zinaqare prej jahudive është sill mirë me kafshët, jo me njerëzit, madje me kafshën. E ka parë një qen që ka qenë shumë i eshtuar dhe i ka dhënë pak ujë për shkak të kësaj vepre, sepse ajo ka pas iman, edhe pse ka bë, domethënë, amoralitet, për shkak të kësaj vepre Allahu thot i afali mëkatet e kaluara, dhe është bërë sebeb që të përmirësohet pra gjendja e kësaj gruaje, për shkak se është sill mirë me kafshët, pra të cilët janë krijesa të Allahut subhanahu wa taala. E çka mund të themi për atë i cili sillet mirë me njerëzit? Nuk do ta zgjatim shumë në sqarimin e pjesëve të këtij hadithi, pra tre porosive, mirë po do të mundohemi që të ndalemi në pikat më të rëndësishme. Pika e parë, pjesa e parë e hadithit është ittaqillaha haythu ma kunt. Ke frik Allahun kudo që të jesh. Dhe porosia për takvallëk, porosia për devotshmëri, porosia që ti kemi frik Allahun në çdo vend dhe në çdo kohë, është porosia më e madhe me të cilën Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi i tij i kanë porositur njerëzit, sepse është porosi gjithpërfshirëse. Thot Allahu subhanahu wa taala në surën Nisa:
وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Thot i kemi porositur ata që ishin para jush dhe juve që të keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe që të jeni të devotshëm ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe burimi i fjalës takwa në gjuhën arabe e ka pra fjala takwa në aspektin gjuhësor është në sens pra e njegja alel abdu bejne hu wa bejne ma je khafu hu wikaje, që njeriu të bëj një penges, një penges në mes të ti dhe në mes të asaj nga e cila friket, nga e cila ka frik dhe friksohet. Në këtë rast është për qëllim pengesa që e bën njeriu mes ti dhe dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Takvalloku çka është? Është një penges, pra në formë figurative me përshkruajt, është si një mur që të mbron ty prej zjarit të xhehenemit apo prej dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj është diçka me rëndësi, sepse ai i cili nuk e ka këtë pengesë shumë lehtë mund të bije në dënimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe siç përmenden hadithe të dënimit të varrit, se dënimi do t'i vijë nga të gjitha anët njeriu. Në varr, mirë po, kur do të vijë nga një anë, do të del namazi dhe do t'i thojë kthehu mbrapa, se këndej nuk ke vend. Kur do të vijë dënimi nga ana tjetër, do të del zeqati, nga ana tjetër agjërimi, nga ana tjetër haxhi, nga ana tjetër. Pra, krejt veprat e mira, Peygamberi a.s. po e përshkrua në formë figurative, pra, se krejt veprat e mira do të rrethekojnë njeriu në momentin e vdekjes, dhe do të mbrojnë prej dënimit, si kur të ishin pra, krijesa që e mbrojnë prej dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo pra është takvalloku, që të vendosish penges mes teje dhe dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala këtë e kërkon prej robërve, këtë e kërkon prej robërve të ti të sinqert. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ja e juhel ledhina amenu të kullahe hakka të kati, o ju që keni besuar, keni frikë Allahun me një devotshmëri të vërtet, hakka të kati, ashtu si që i takon dhe meriton Allahu subhanahu wa ta'ala, wala të mutunne illa wa entum muslimun, dhe mos vdisni pos duke qenë musliman, mos vdisni pos duke qenë musliman. Kjo do të thotë mos jetoni vetëm se si musliman, sepse njëri u si jeton ashtu edhe do të vdes. Si jeton ashtu dhe do të vdes. Dhe si vdes ashtu edhe do të ringjallet në ditën e gjykimit. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, duke e komentuar këtë ajet, thotë hakka të kati, qka do me thonë dëvët shmëri e vërtet. Pra, takva ashtu siç e meriton Allahu subhanahu wa ta'ala. Çka do me thonë? Thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, që është prej shokve më të dalluar të pejgamberit alayhis salam dhe i cili njihet prej mufesirve më të mëdhej prej sahabëve, pra prej atyre që e kanë komentuar tefsirin e Kur'anit. Është dalluar me tefsir Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu. E shpjegon këtë ajet duke thënë devotshmëria e vërtet është të respektohet Allahu dhe të mos i bëhet mëkat, të përmendet dhe të mos harohet. E para është të respektohesh, vjen një urdhë prej Allahut e çon vend, vjen një ndalesë, largohesh prej saj. E dyta është që ta përmendish dhe mos të harosh, ta përmendish me zemër, me gjuhë dhe në vetmi dhe para të tjerve dhe mos të harosh. Dhe e treta, ta falenderosh dhe mos ta mohosh. Andaj ajo që kërkohet prej besimtarit është që ti ketë frikë Allahut subhanahu wa taala në vetmi dhe para njerëzve. Sepse e kundërta e kësaj është cilësi e munafikëve. Munafikët para njerëzve shfaqen besimtar, shfaqen të devotshëm. Mirë po, kur janë në vetmi devijojnë prej kësaj. Kur janë në vetmi i shkelin haramet e Allahut subhanahu wa taala. Dhe njeriu ka munafiklëk në veten e tij, aq sa e ka të rënd pra mëkatin kur e bën vetmi në krahasim me atë kur është haptazi pra. Munafikët që janë pasër, munafikët që janë pra në xhehenem përgjithmonë dalur prej feje, janë ata që e shfaqin besimin, pra para njerëzve e shfaqin besimin, ndërsa në vetmi bëjnë kufër. Kjo është nifaku i madh. Ndërsa nifaki vogël është kur para njerëzve mbrohet prej mëkateve të mëdha dhe të vogla,
mirë po në vetmi i bën ato. Dhe në këtë hadith janë transmituar, në këtë aspekt, në këtë temë, në këtë pikë janë transmituar dy hadithe, të cilat duhet t'i kuptojmë ashtu si duhet. Ndoshta ndonjëri prej jush i kanë dëgjuar të ditë, ndoshta ndonjëri i kanë dëgjuar vetëm njërin e kështu me radhë. Hadithi i parë që transmetohet në këtë drejtim prej pejgamberit alayhis salam, thot pejgamberi alayhis salam: "Men ibtulia bi shay'in min hadhihi al-ma'asi falyastatir." Kush është sprovuar me ndonjë prej mëkateve, le të fshehet, le të mbulohet, mos ta bëj haptazi. Sepse haptazi kur e bën ndikon që të përhapet kjo tek njerëzit. Hadithi i dytë është kështu: do të vinë njerëzit, thot, në ditën e gjykimit, do të kenë vepra të mëdha sa kodrat. Mirë po, thot, Allahu do t'ja zgjësoj ato. Ato janë, thot, ata janë pejgamberi alayhis salam, thot, që kur janë para njerëzve janë të devotshëm, kur vetmohen i shkelin haramet e Allahut subhanahu wa taala. Tash kur ta shikosh pra hadithin, këtë hadithin e dytë, nëse e keq kupton, mëkatari thot, po më mirë qen ka të bëj mëkat edhe haptazi edhe fshehurazi, se nëse haptazi nuk bëj pastaj fshehurazi, qen ka problem. Jo. Sepse pejgamberi alayhis salam në hadithin të tjetër po thot fshehu. Mirë po, kjo hadithi tjetër po thot edhe kur të fshehesh lej. Më thon mos ta sulmojmë hadithin e parë me dytin, po hadithin e dytë ta kuptojmë në prizmën e hadithit të parë. Nëse po bën mëkate, nëse i ke disa mëkate, fshehu. Mirë po, edhe kur të fshehesh mos qëndron ato mëkate. Po pendohu, sepse edhe kjo është rrezik. Ndërsa ai i cili i bën haptazi dhe krenohet me to, Allahu subhanahu wa taala nuk ja fal. Pejgamberi alayhis salam thot: "Kullu ummati muafa illa al-mujahirun." I gjithë umeti im është i falur përveç atyre që bëjnë mëkate haptazi. Pra, të dy anët është rrezik. Andaj besimtari nuk duhet që qëndrojnë mëkat. As haptazi as fshehurazi. Mund gaboj ndonjëherë, mirë po duhet pendohet. Nuk është rruga e tij mëkati. Nuk ka mundësi besimtari të ketë një mëkat që e bën një javë me rend, për shembull. Nuk bën këtë se kjo të besimtari. Nëse i ndodh brenda muajit bëj një mëkat, më një herë duhet pendohet, më një herë duhet kthehet. Nuk ka mundësi që të qëndrojë pra besimtari i vërtet në një mëkat një kohë të gjatë. Dhe kur të arrijë këtë grad, muslimani e arrijë gradën e ihsanit. Siç thot pejgamberi alayhis salam, se el ihsan është grada më e lartë në të cilën mund të arrijë besimtari. Thot pejgamberi alayhis salam, el ihsan është en ta'bud Allaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Të adhurosh Allahun ashtu sikurse më e pa. Pra, të jetë adhurimi i jetë ndaj Allahut sikurse e sheh. Ta kesh parasysh se çdo herë, pra ai të mbikëqyr. Fa in lam takun tarah fa innahu yarak, sepse edhe nëse ti nuk e sheh në realitet, ai të sheh ty në çdo moment. Nuk ka moment që ti mund të ikish shikimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kur të arrin besimtari këtë gradë, atëherë pra e fiton shpërblimin e Allahut dhe mbrohet nga dënimi i tij insha Allahu taala. Definicioni më i mirë që është dhënë në lidhje me devotshmërinë, siç thon dietarët, është definicioni i Talq ibn Habibit rahimahullah, i cili është pra prej tabiinëve. Ka thonë: devotshmëri është takvallok, është kur thot Allahu subhanahu wa taala ittaqillah, bohu i devotshëm ndaj Allahut, ke frikë Allahun. Thot devotshmëri është ta respektosh Allahun. Thot, devotshmëri është ta respektosh Allahun me dritë prej Allahut, ta respektosh Allahun duke i qunë vend urdhrat, duke u larguar nga ndalesat, me dritë prej Allahut. Do me thonë me dituri, jo ta respektosh me xhehel, apo me vepra të shpikura, po me dituri, duke e shpresuar shpërblimin e Allahut, dhe të jetë gjendje e zemrës tënde kur ta bësh ibadetin, pra, të jetë një jetë i prezent, ta shpresosh shpërblimin e Allahut subhanu wa ta'ala, dhe të largohesh nga mëkatet, me dritë prej Allahut, me dituri, do më thonë prej Allahut subhanu wa ta'ala, sepse shpallja Allahut është dritë,
me të cilën besimtarit i ndriçohet rruga dhe duke u friksuar nga dënimi i Allahut. Të jetë gjendje e zemrës tënde në moment kur largohesh prej mëkatit, pra që e bën këtë largim nga frika prej Allahut subhanahu wa taala. Jo se nuk ke mundësi, jo se ai mëkat është shumë shtrejt, jo se ai mëkat ka shkaktuar që të kesh infarkt për shembull. Dikush e lën cigaren, mirë po e lën pse ka pas një infarkt dhe frikohet se mos vdes. Ky njeri nuk quhet i devotshëm sepse nuk e ka lën cigaren për hir të Allahut dhe nga frika e dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kështu pra edhe veprat e tjera. Pjesa e dytë e hadithit është u atbi is-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Dhe të keqen pasojë me një vepër të mirë. Nëse ndodh eventualisht që të bësh mëkat, dhe kjo do të ndodh sepse njerëzit nuk janë engjuj, do të gabojnë, dikush më shumë e dikush më pak, mirë po nuk ka njerë që është pa gabime, nuk ka njerë që është perfekt, nuk mund gjesh. Andaj duhet dish se çka të veprosh në rastin kur gabon. Thot Peygamberi alayhiselam, pas këtij gabimi pasoje me një vepër të mirë, pra bënë një vepër të mirë pasti që e shlyen ndikimin e këtij gabimi. Dhe vepra e parë e mirë e cila e shlyen gabimin, e shlyen pasojën e mëkatit është tobja, pendimi tek Allahu subhanahu wa taala dhe kërkimi i faljes prej tij. Allahu i lartësuar i cilëson me këtë të devotshmit. Nuk thot se të devotshmit janë engjuj, po thot se ata walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah. Dhe ata të cilët kur ndonjëherë bëjnë mëkat ose i bëjnë zullum vetvetes së tyre, sepse mëkati është zullum. Njeriu me mëkat i bën zullum vetvetes së tij. Dhakarullah, ju kujtohet Allahu subhanahu wa taala. Fastaghfiru li dhunubihim. Dhe më njëherë kërkojnë falje për mëkatin e tyre. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. E kush i falë mëkatet përveç Allahut subhanahu wa ta'ala? Askush. Askush nuk i falë mëkatet përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. وَلَمْ يُسِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Dhe cilësia të devotshmëve është se nuk këmbgulin në mëkate, nuk vazhdojnë në mëkate, ndodh që të gabojnë dhe njëherë. Dhe shumica e gabimeve të devotshmive janë gabime të vogla, pra mëkate të vogla. Mirë po, kër i bëjnë këto, nuk vazhdojnë me ato, nuk këmbgulin të këto mëkate, duke e ditur pra, qëllimisht nuk i bëjnë këto mëkate, po me njëherë kërkojnë falje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo është vepra e parë e mirë që bëhet pas gabimit, edhe i cilat i shlyen gabimet. Vepra tjetër, thonë dietarët, është që ta bëjë një ibadet të ngjajshëm me mëkatin që e ka bë. Nëse, për shembull, ka shikuar haram, mëkati i tij ka qenë prej syrit, pra prej syrit. Atëherë thon dietarët duhet ta bëjë një ibadet me këtë gjymtyr. Të shikojë në Kur'an. Ta merr Kur'anin dhe të lexojë. Ka bën mëkat me sy për shembull një kohë të caktuar, gjatë rrugës ku e di çka, pa marr parasysh, edhe e ka pasë nuk e ka ul shikimin, po e ka mund depshi dhe e ka vazhdu shikimin. Atëherë e bën një ibadet me sy. Lexon Kur'an, e shikon librin Allahut subhanahu wa taala. Nëse e ka bërë mëkatin me dorë, është për të përshëndetur me dorën e tij me gratë huaja. Për shembull, atëherë bën një vepër të mirë me dorën e tij, jep sadaka për shembull. Domethënë, me çat gjymtyr që e ka bërë mëkatin, me çat gjymtyr pas atij mëkati e bën veprën e mirë, sepse kjo është më parsorë që ta shlyej edhe më mirë këtë mëkat. Andaj ai ibadet që i përmbledh këto gjymtyrat është namazi. Pse? Sepse kur të marrish abdes e lën fytyrën, syt, gojën, hundën, veshët, duart, këmbët, pra të gjitha gjymtyrat me të cilët njeriu brenda ditës mund të bëjë mëkat, me abdes i lën. Dhe pejgamberi alayhiselam thotë se kur merr abdes njeriu i bien mëkatet prej këtyre gjymtyrve. Pastaj fal namaz dhe kërkon falje dhe kjo është pra më parsore që t'i falen mëkatet. Për këtë shkak Peygamberi alayhi salatu wassalam e ka krahasuar namazin me një lum që është para derës së njeriu. Dhe ka thonë, nëse një njeri lahet 5 herë në ditë në atë lum, a ka mundësi të jesin mëkate? Sahabët thanë jo.
Andaj thot Allahu kështu me namazet u ashlyen mëkatet tuaja që i bëni mbrenda tyre. Dhe është për qëllim mëkatet e vogla, ndërsa mëkatet e mëdha duhet pendim special për ato pra. Duhet që të pendohesh special dhe veçanërisht për ato mëkate. Pastaj prej mirësisë së Allahut subhanahu wa taala është se le që i shlyen mëkatet me vepra të mira, po nëse bëhet traditë jotja bërja e veprave të mira pas mëkatit, pra përmirësohesh, pendohesh, bën vepër të mirë dhe vazhdon këtë rrugë, Allahu subhanahu wa taala ato mëkate që i ke bërë në të kaluarën ti shëndron në vepra të mira. Thot Allahu subhanahu wa taala illa men tabe wa amene wa amile amelen saliha fa ulaike yubeddilullahu sejjiatihim hasenat. Përveç atyre që pendohen dhe bëjnë veprat mira dhe i besojnë Allahut sincerisht, atyre Allahu ua shëndron veprat e këqia në veprat mira, sepse Allahu është që falë shumë dhe është mëshirues. Dhe Allahu subhanu wa ta'la ju bën thirje robërve të ti më përgjithsi që ti kthehen ati me pendim. Thot Allahu i lartësuar në një hadith kudsi, pra hadith në të cilin pejgamberi alayhis salam i transmeton fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala në këtë hadith: ya ibadi, o ju robrit e mi, innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, me të vërtet ju bëni gabime gjatë natës dhe gjatë ditës. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ndërsa un i fali të gjitha mëkatet. Fastaghfiruni aghfir lakum, andaj kërkoni falje prej meje që t'ua fal juve. Allahu subhanahu wa taala po na thirr që të kërkojmë falje prej ti, sepse ai i fal të gjitha mëkatet. Dhe pjesa e tretë e hadithit është wa khaliqin nase bi khuluqin hasan, dhe me njerëzit sillu me moral të lartë. Sepse morali i lartë është cilësi me të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka lavdruar pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Wa innaka la'ala khuluqin adhim", dhe ti o i dërguar je në një shkallë të lartë të moralit. Dhe pejgamberi alayhis salam e ka bërë të qartë se prej qëllimeve më madhështore, prej qëllimeve më fisnike me të cilat është dërguar pejgamberi alayhis salam është që ti plotësoj pra virtytet e larta morale. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq", me të vërtet un jam dërguar që ti plotësoj virtytet e moralit, pra që ti plotësoj ato dhe ti përsos. Dhe morali i lartë ka një vlerë të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Thot pejgamberi alayhi salam: "Akmalu al-mu'minina imanan, ahsanuhum khuluqa", besimtari me iman më të plot është ai i cili e ka moralin më të lartë. Dhe thot: "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinukum akhlaqa", thot me të vërtet ata që do të jenë më të dashur tek unë dhe më afër vendit tim në ditën e gjykimit janë ata që e kanë moralin më të lartë për jush. Dhe thot pejgamberi alayhi salam: "Innal mu'mina la yudrika bi husni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im", me të vërtet besimtari do të arrijë me moralin e lartë të tij gradën e atij që falet dhe që agjeron shumë nafile. Me moral të lartë, edhe nëse nuk është falë shumë nafile dhe nuk ka agjëruar shumë nafile, mirë po do të arri gradën e tyre tek Allahu subhanahu wa taala për shkak se sjelljen e ka pas shumë të mirë. Dhe thot pejgamberi alayhi salam: "Ma shay'un athqala fi mizanil mu'mini yawm al-qiyama min khuluqin hasan", nuk ka vepër e cila është më e rëndë në peshojën e besimtarit në ditën e gjykimit sesa morali i lartë, sesa sjellja e mirë. Për këtë shkak pejgamberi alayhis salam i ka dhënë rëndësi moralit të lartë edhe në duat e tij, në lutjet që janë transmetuar prej tij, dhe e ka veçuar këtë gjë me lutje të veçantë. Thot pejgamberi alayhis salam në lutjet e tij: "Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi", o Zoti im, ashtu siç e përsose fizionomin time,
pra më krijove pa të meta, ashtu përsose edhe moralin tim. Mos lejo që të kem të meta në moralin tim. Kjo ishte një prej duave të pejgamberit alayhis salam. Dhe e dyta, wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Dhe o Zot, më udhëzo kah moralet më të mira, sepse nuk udhëzon kah ato askush tjetër përveç teje. Dhe po e përfundojmë duke e potencuar një gjë shumë më rëndësi. Njerëzit mendojnë se morali i lartë do të thonë vetëm me njerëzit, me shokët, me bashk qytetarët, me bashk punëtorët aty, me kolegët e punës e kështu me radhë, apo me antarët e familjes. Njerëzit mendojnë se morali i lartë është vetëm me krijesat, mirë po nuk është e vërtetë. Kur thotë pejgamberi alayhis salam morali i lartë përfshin moralin e lartë me krijuesin dhe moralin e lartë me krijesat. Dhe kjo është ndërlidhur njëra me tjetrën. Sepse Allahu subhanahu wa taala për namazin thot inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namazi të ndalon nga veprat e pahishme dhe nga veprat e këqija. Namazi të ndalon. Pra morali i mirë me Allahun e që është falja namazit, respektimi urdhrit të tij, e përmirson moralin me krijesat. Dhe kundërta, thot pejgamberi alayhis salam, ai i cili nuk e le gënjeshtrën dhe veprën sipas saj, ta di se Allahu nuk ka nevojë që ai ta lejë ushqimin dhe pijen. Pra, agjerimi, lënia e ushqimit dhe pijes gjatë agjerimit duhet ndikojnë përmirësimin e moralit të njerëzit, sepse këto dyja janë të ndërlidhura. Morali i robit me krijuesin e tij dhe me krijesat e Allahut subhanahu wa taala, këto janë të ndërlidhura. Andaj, morali i lartë me krijuesin, çka do të thotë? Do të thotë tre gjëra. Pranimi dhe vërtetimi i fjalëve të tij dhe lajmeve që vijnë prej tij, pra prej Allahut subhanahu wa taala. Respektimi urdhrave të tij dhe largimi prej ndalesave të tij, kjo është e dyta. Dhe e treta, pajtimi me caktimin e tij. Pra, mos të revoltohesh ndaj caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Kjo është morali i lartë me krijuesin. Ndërsa, morali i lartë me krijesat në pikat shkurtra është, mos t'i dëmtojmë ato. Hapi i parë, nëse do t'i jesh i moralshëm me krijesat e Allahut subhanahu wa taala, është që mos t'u bësh dëm. Gjëja e parë është ta ndalish dëmin tënd prej tyre. Mos t'i shajsh, mos t'i dëmtojsh, mos t'i ofendosh, mos t'u acenosh nderin, gjakun dhe pasurin e tyre. Thot pejgamberi alayhis salam, do të vijë një, a dini kush është i falimentuar, muflis? Than sahabët, tek ne i falimentuar është ai që s'ka pare dhe nuk ka pasuri. Tha jo, i falimentuar prej umetit tim, i bankrotuar prej umetit tim është ai që do të vijë në ditën e gjykimit me sevape të mëdha, me namaz, me agjerim, me zekate, kështu me radhë. Mirë po, e ka shar filanin, ka shpif për filanin, ja ka marë pasurin filanit, ja ka derdh gjakun filanit. Andaj thot, këta vinë dhe ja marin sevapet e ati. Nëse i hargjohen se vapet, ata i ajapin mëkatet e tyre këti. Atër thot, i hudhen mëkatet e tyre mbi të dhe për këtë shkak hudhet në zjarë të gjehnemit. Andaj, morali i par, hapi i par në përmirësimin e moralit me krijesat e Allahut subhanahu wa taala është që mos t'i bëjmë dëm, mos t'i dëmtojmë. Pejgamberi alayhis salam thot, El muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Muslimani vërtet është ai nga dora dhe nga gjuha e të cilit muslimanët e tjerë janë rahat. Pastaj e dytë është t'ju ndihmojmë sepse kjo ka një vlerë të madhe. Pejgamberi alayhis salam thot, Allahu fi auni l'abdi ma kane l'abdu fi auni akhi. Allahu është në ndihmën e robit për derisa robi i ndihmon vëllaut të ti. Dhe thot, men nefese an mu'minin kurbeten min kurabi dunja, nefese Allahu anhu kurbeten min kurabi jom el qiyame. Thot, kush ja largon një muslimanit, një besimtarit, një breng prej brengave të kësaj bote, Allahu do t'ja largoj ati një breng prej brengave të ditës së gjykimit. Dhe pika e tretë në moralin e lartë me njerëzit është që të jemi fytyrçel para tyre. Mos t'i takojmë pra të mbrolur dhe mos t'i shikojmë
me shikim të rënd, po të jemi fytyrçel para tyre dhe të ju buzqeshim atyre. Me kaq po e përfundojmë. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.